Kanë qenë numrit, kanë qenë vitet e realizimit rekord të filma në kinostudio. Periu dhe art ajo. Dhe atëherë regjizorët sigurisht edhe pas rëndësisë tyre dhe emrit që kishin vendosur, kishin dalë filmat me filmi me ngjyra, që quhet, dhe filmi Për fatin e mirë është me ngjyra. Dhe duke qenë që numri i madh metrat metrazhi i filmit me ngjyra nuk ishte shumë i madh për gjithë filmin dhe regjizori m'arriti që me ndërhyrje me të merrte film me ngjyra, por domethënë gjatësia e filmit ishte e kufizuar dhe dublat nuk e kishim shumë të shumë, nuk bënim dot se bënin 4, 5, 6 në varësi. Në këto kushte ishim detyruar maksimumi 2 deri në 3, nuk bënim dot më shumë dubla për të kursyer, domethënë filmin. Por për fatin e mirë qëlluan që dublat ishin të realizuar mirë. Në fakt, tani çdo kush i rikthehet filmave të tillë ndjen kënaqësi. Kanë gjithmonë atë dëshirën për t'i parë filmat e vjetër. Ti vetë i rikthehesh realizimit të këtij filmi? Shiko, unë shoh të gjithë filmat e tjerë. Vetëm të ndinjë. Po, filmin tim vetëm kur më kërkohet, ose kur e shoh se tani ka kanale që janë të posaçëm për prodhimet shqiptare, veçanërisht aty të viteve 90. Dhe më qëllon nga njerëz që po e di përmendsh. Kur e shoh? Kur e shoh? Ka diçka që do ishte bërë ndryshe? E shoh veten me kritik apo e kupton që ishte i vogël edhe je i kënaqur me mënyrën si ke interpretuar? Personalisht mendoj që nuk do ta bëja dot sot absolutisht jo njëherë, por nuk do ta bëja dot më mirë se çka kam bërë atëherë, kështu që jam jashtëzakonisht i kënaqur me atë që kam realizuar. Vajzat e shohin, besoj. Ja ke treguar filmin, çfarë thon? Ke dy vajza, ne dëgjuam edhe në material. Çfarë thon kur e shohin babin e vogël 10 vjeçar dhe kam patur mundësinë ta kenë të memorizuar ndoshta atë periudhë. Po, ishte fëmijë. Vajzat kur ishin të vogla, më thon, njëra është momentalisht 13 vjeç, njëra është 5. Kur ishte e madhe që ishte ende vogël, nuk e kuptonte, më thon drejtën. Ishte shumë e vogël, nuk arrinte dot dhe nuk e perceptonte, si më thon filmi, babai im ka luajtur te ky filmi. Tani që është bërë e madhe e kupton. Dhe e shef edhe, më thon i vje ka dhe një lloj kështu të qeshurës, se thot ka që i vogël që ky ndryshimi që ka ardhur. Kjo e vogla ende, do më ka parë vetëm fragmente, unë kam sigurisht të ruajtur në shtëpi edhe është mundësia që ta shoh në çdo moment. Dhe u duket e çuditshme. Është një dhuratë shumë e bukur në fakt që do ta kenë nga babi, që e kanë nga babi dhe që mund ta shohin siç e thash në një periudhë që ka qenë i vogël, që ka qenë fëmijë. Si erdhi shkëputja nga filmi? Po flas këtu ndoshta edhe për ta vazhduar më tej, sepse në momentin që je lidhur me artin, me aktrimin, është edhe si të ardhme. Nuk ka qenë kështu për ty apo jo? Jo, unë fakt preferoja që të vazhdoja në domethënë për aktor, për regjisor kam ka qenë dëshira ime kryesore. E mendoja që është më i kompletuar si profesion. Por deri në fund të viteve 90 un jam marr kam vazhduar të jem pjesë po themi e këtyre audicioneve. Kam marr pjesë për shembull ka qenë një film Mondi dhe Diana, bënim kinoprovat në ishpallatin e Pionerëve dikur. Se ti vërtet mund kishe luajtur, po kur regjizorit nuk i pëlqente, nuk i pëlqente, pra nuk bënte. Ka marr pjesë tek filmi Flutra nga binën time. Dhe aty isha i gatshëm, ka qenë të tash u bëri ndier regjizori Vladimir Prifti. Dhe problemi është se nuk më mori regjizori sepse nuk e kisha flokët si Iriq. Dhe po ta shohësh në atë, është një pjesë që i thon Iriq, sepse ai fëmia, unë për fatin tim e kam kemi qenë në shkollë bashkë me Bledar Xhani, që djali aktualisht prej shumë vitesh që jeton jashtë Shqipërisë. Dhe kemi qenë në shkollë bashkë dhe ai e mori sepse ishte një detaj që është shumë e rëndësishëm për filmin. Do të kishte flokët siri, unë nuk e kisha flokët siri, dhe nuk kam marr pjesë në disa edicione të tjera. Më pas vitit 90, siç e dim në Shqipëri, domethënë për artin u vështirësuan në mënyrë drastike situata dhe në atë kohë kur kam përfunduar unë gjimnazin është në vitin 95, nuk ishte shumë i, domethënë familjet, domethënë nuk e shihnin si të ardhme nëse ti do isha aktor, regjisor, sepse mundësia për të patur të ardhur në momentin që mbaroj shkollën nuk ishte shumë e madhe. Megjithatë unë në fakt kam marr me një regjisor, nuk duhet të përmendim, domethënë fillova të bëja diskutime për të mësuar, më jep të lexoja dramat e Ibsenit për më pas patëm një konflikt të vogël, edhe unë përfundim me hoqja dorë që të bëhesha dhe zgjodha rastësisht të bëhesha jurist. Edhe vazhdoja fakultetin. Krejtësisht rastësisht. Të vjen keq që ndoshta një konflikt i vogël të bëri të shkëputeshe nga filmi dhe ndoshta mund të kishte qenë një regjisor ose një aktor që mund të kishte dhënë. Po se di nëse do isha i bërë aq, domethënë regjisor i mirë apo aktor i mirë, sa isha i vogël. E ke edhe vetë këtë dyshim se si mund të kishte reagjuar. Ose kur rritet njeriu ka tjera mënyrë sjellje, nuk kanë naturalitetin e fëmijës vogël, nuk e di. Kjo është mbetet një pikë pyetje e madhe. Megjithatë unë nuk jam penduar çu bërë jurist, që
Në përgjithësi e kam tipin që nuk pendojmë për gjërat që bëj. Aktualisht jeton në Tiranë, je në punë jurist, ke dy vajza, tham, vajzat e kanë këtë prirjen për kineman, për aktrimin? Në fakt, vajzën e madhe e kam angazhuar, veçanërisht që kam punuar në media, jam përpjekur ta angazhoj në kryesisht emisione, programe, domethënë posaçme dhe më duket që ka qenë e suksesshme, por jo shumë, nuk është e vogla, është akoma e vogël, ndoshta për të kuptuar prirjet që ndoshta në momentin që do rritet edhe pak, do përpiqen ta angazhoj. Do ishte shumë bukur, pra personalisht unë do ta kisha me qejf që një nga vajzat e mia të bëhesh të vazhdonte rrugën e artit, qoftë aktore, qoftë regjisore, mund të ishte një gjë shumë e mirë.